Në kronikën javore të librit në Mirëmëngjes i Kosovë, të dashur lexues, edhe sot 5 vepra, 5 autor, 5 tituj të rinj e të kërkuar në librarinë Artini, ku ne gjithmonë realizojmë kronikën e librit. E nisim me E vërteta. Pavarësia e Kosovës, Amerika dhe diaspora, kujtime ka e Krembardha. Është një raport, është një bashkëtesë, është një marrëdhënie që në asnjë mënyrë asnjëherë nuk guxon të preket. Marrëdhënia e Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nëse ka diçka që më ka ndjekur pastër jetën, edhe në kohë fatkeqësisht, edhe në kohë suksesi, është pikrisht dashuria për atë dheun. Jeta në demokracinë amerikane më bëri të reflektoj mbi shumë gjëra. Kuptova që nuk duhet të hakmerremi për të shkuarën, por të punojmë për të ardhmen, të ndihmojmë për parimin dhe mbarvajtjen e atë dheut ton. Çdo shqiptar duhet të pyes veten çka bër dhe ç'duhet të bëj për Shqipërinë dhe Kosovën. Së bashku kemi shumë për të bërë. Janë botimet e Universitetit Evropian të Tiranës. Ja shjeni. Në 69 në Shtetet e Bashkuara mund të takoj kongresmenin e zonës sime elektorale, Broomfield. I shpjegova shqetësimet e mia të tmeshme në lidhje me Shqipërinë. Ju luta të veproi kur befasaj më tha: "Dëshiron të takosh presidentin Nixon dhe ta diskutosh me të këtë problem?" E mbaj mend si të ishte dje. Gati mla zemra kur e dëgjova. Po, i thash me gjithë shpirt, imagjinoni po ti kishte thënë jo. Presidenti e konfirmoi takimin dhe së bashku me kongresistin Broomfield shkuan për në Washington. Kisha shumë angst, por presidenti Nixon ishte shumë dashamirës. Na priti dhe si ulëm, shtriu kraun dhe më tha: "Po ju dëgjoj. Jam larguar nga dheu se është në një regjim komunist, por nuk e kam harruar kur vendin tim. Jam kundër regjimit, por jo kundër Shqipërisë. Junta e kolegëve grek ka shfaqur hapur pretendimet për aneksimin e jugut të Shqipërisë. Lutem zoti president, a mund ta pengoni këtë tentativë të juntës greke?" Fola shumë i emocionuar. Presidenti me zë të qetë dhe të sigurt më tha: "Kjo gjë nuk do të ndodhë. Unë nuk do të lejoj që pretendimet greke për territoret të Shqipërisë të realizohen." Një atmosferë konfidenciale, presidenti Nixon shkroi me dorën e tij mesazhin që unë ruaj si një nga gjërat më të çmuara të takimeve të mia me presidentët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kur më dorëzoi deklaratën e shkruar me dorën e tij, më duk sikur presidenti Nixon më fali krejt komplet Amerikën. Ishte një moment i jashtëzakonshëm dhe një përjetim i paharrueshëm. Kështu nisi rrugtimi im si aktivist për çështjet shqiptare në Amerikë, thot E Krembardha në takim me presidentin. Por në fotot ballinës ka Bill Clinton, një prej miqve më të mdhenjë që ka aktualisht Kosova, Shqipëria, komplet Shqiptaria. Një personalitet i jashtëzakonshëm, një mik i madh i vendeve tona. Shohim tutje lahuta e malësis, Gjergj Fishtën e sjellin, por në një poem epiko historike përshtatur në prozë me shkurtime. Janë botimet Artini, pajisur dhe me parathënje, fjalor dhe frazeologji, nga Skifter Kliqi. Fishta ishte poet, dramaturg, prozator, klerik i lartë, realisht të gjithë e dim këta. Ka lindur në Fisht Zadrimës, ndoqi shkollën fetare franceskane, në fshatin Troshan dhe në Shkodër. Në 1886 u dërguar në Bosnjë, ku studioj teologji. Kjo lëndë fetare, filozofi dhe gjuthuaja. Përfaqësoi shoqërinë bashkimin në Kongresin e Manastirit në 1908 dhe u zot kryetari Komisionit të Alfabetit të Njësuar dhe Gjuhës Shqipe. Në 1913 themeloi revistën e njohur Hylli Dritës. Është gjithashtu ndërthemeluesit e Komisisë Letrare të 1916. Më 1921 u zgjodh deputet në Parlamentin e parë shqiptar dhe u emërua nën kryetari i tij. Ka shkruar shumë vepra poetike, ndërto edhe natyrisht ato që ne të gjithë e njohim, lahutën e malësis. Kryevepra e tij dhe një ndër veprat më të rëndësishme të letërsisë shqiptare është dhe mbetet kjo poem pa diskutim. Botuar si një vepër e plot në vitin 1937, në qendër të poemës është qendresa e shqiptarëve për të mbrojtur atë dheu në luftë kundër pushtuesve turqë dhe malazez, e tek kjo vepër vjen me prozë me shkurtime. Lahuta e malësis. Ka dikush që e di dhe përmendsh lahutën e malësis. E, sa kryevepër e madhe është kjo për shqiptarët, që natyrisht na hynë në punë edhe ditët e sotme, e gjeni në çmimi prej 7 eurosh në librari. Shohim se çfarë kemi veçuar sot nga letërsi e huaj, Gjak i Trazuar. Romanet e Cormoran Strike-ut, është autori i bestsellerit ndërkombëtar Kënga e Qyçes. Dark Breath, çfarë kopertine, botimet, dituria janë këto. Kalbria rikthehet me një rast të ri, magnetik në historinë e Robinit dhe Strike-ut, një nga çiftet e detektivëve më të dashura ndonjëherë. Imagjinoni, libri më i mirë i Wall Street Journal për vitin 2020, është libri thriller britanik më i mirë për vitin 2021 dhe natyrisht super i lexuar edhe në 2022.
një krijues skrupuloz i intrigës dhe mjeshtër në taktikën e fshehjes së provave, ky autor do t'ju mbajtë mbërthyer pas faqeve, thot The Guardian për librin. Tregimtari mrekullueshëm, plot talent dhe stil, thot Kingu për këtë autor që sjell bestseller gjithmonë libra të shitur, e ky është njëri prej tyre. Ja, dhe ke keni, super voluminos, por jashtëzakonisht përmbajtësor. Duhet shumë art për të shkruar një histori interesante rreth misterit të vrasjes. Në pjesën më të madhe të rasteve shkrimtar të mëdhenj nuk ja arrin, por ky autor që ju prezantojmë sot është mjeshtër për rrëfime të tilla. Misteri qendror i romanit Gjaki të Razuar është i fortë dhe ndjekja e tij ndërsa shpalose gjatë një hetimi të zgjatur është një nga knacidhet më joshse të romanit. Edhe kopertina e bukur, edhe ua sugjeroj me plot përgjegjësi për ta lexuar këtë javë. Astrofizika për ata që e kanë me nxitim nga Tyson, bestseller i New York Times, dhe një gjithmonë i cili bestsellera. Shohim se çfarë thuhet këtu. Të gjithë ne në një qast caktuar i kemi ngritur syt në drejtim të qiellit të natës dhe kemi pyetur: çfarë kuptimi ka gjithë kjo? Si funksionon dhe cili është vendi im në këtë univers? Ju betohem që secili nga ne e kemi bërë këtë pyetje ndonjëherë për gjithësinë, për horizontin, kur i kemi ngritur syt lart dhe kemi parë se sa i madh është qielli i universit. Nëse jeni tepër të zënë për studiuar kozmosin përmes librave, kurseve edhe dokumentarve, ose do qofte në kërkim të një hyrje të shkurtër apo kuptim të plot, mbi këtë temë unë, thot autori, ju ofroj astrofizikën për ata që kanë me nxitim për të kuptuar se çfarë ndodh në horizont. Fal këtij libri të vogël, ju do të përfitoni disa njohuri të ideve dhe zbulimeve kryesore që janë themel të kuptimit modern të universit. Nëse do ja dal në qëllimin tim, ju do të ndiheni familjar në fushën time të ekspertizës dhe mund të jeni të uritur për të mësuar akoma më shumë për astrofizikën dhe ata që turisht e kanë me nxitim dhe me zipresin të kuptojnë më shumë për universin. Dhe bota, po bëhet aq e vogël dita ditës, sa që ne lehtësisht sot mund të udhtojmë edhe në planetet e tjera. Ma thjesht, për të kuptuar se çfarë jetë bëhet. Edhe tek ata të tjerët, edhe të zbulojmë pafundësinë e kozmosit. Shohim se çfarë po bën Serafina jonë dhe shkopi i përdredhur i saj nga Robert Beatty, është seria bestseller e New York Times. Shohim se çfarë bote dhe çfarë bote në çfarë skutash është futur Serafina, është një mister magjeps që do të pritet mirë nga lexuesit e vegjël. Beatty vazhdon të ndërtojë një botë magjike fantastike për fëmijët edhe më i bukur se libri para ardhës, ky libër pasues që mban të drithëruar nga fillimi deri në fund lexuesin e vogël. Në poshtja burrit me mantel të zi e ka nxjerr Serafinën nga hija në mbretërinë e dritës së shtëpisë së saj në pallatin Biltmore. Çdo natë ajo viziton të mënëpyr e paduruar të mësoj zakonet e saj si masmal. Por Serafina gjendet të kapur midis dy botëve, është shumë e egër për zonjat e veshura bukur e me sjellje të stërholluara dhe shumë njerëzore për të bashkuar përfundimisht me tëmën e saj. Kur një seri sulme është misterioze vënë në prom rolin e Serafinës si mbrojtëse e shtëpisë së saj e kështjellës e pallatit, ajo shikon veten të shkëputur nga shoku i saj më i mirë dhe aleati vetëm që e ka. E kur zemër thyr, largohet. Thellë në pyll, Serafina bën diçka. Realisht, gjendet ball për ball me të keqen që kam polepsur pallatin e saj dhe zbulon se ajo është në një pozicion jo fort lakmushëm. Më të vështirë se që e kishte planifikuar, të gjithë njerëzit e krijesat e vargmalit të kaltër janë në rrezik të paimagjinueshëm. Që të mposh këtë të keqe të re përpara saj, ajo do të gëlltit shtëpinë, do të gëlltit Baltimorin, do të gëlltit gjithë pallatin. Dhe duhet të shikoj brenda thell e të përqafoj fatin që kishte kohë që e priste. Çfarë po priste? Shtrohet pyetja. Pse gjithë ajo mbrojtje për pallatin e saj? Është në traditën e secilit të mbrojë shtëpinë e saj, por çfarë bën Serafina për të mbrojtur me kaq këmbgulje pallatin? E kemi tek ky super roman edhe me ilustrime. Shumë mirë, super i bukur. E gjeni në shmimin Prenatelos. Serafina dhe shkopi i përdredhur, astrofizika për ata që i kanë me nxitim, Gjaki të Razuar, lahuta e malsis dhe e vërteta, pavarësia e Kosovës, Amerika dhe diaspora, kanë qenë veprat që unë dhe operatori im sot Visar Saliu për zgjodhëm për ju. Lexoni, bashkë do të shihemi javën e sotme.